Çfarë ndodh kur prokurorët kërkojnë arrestimin e një zëvendës kryeministre në detyrë dhe parlamenti ka fuqinë të ndalojë? Shqipëria po përballet pikërisht me këtë situatë. Vendi ka hyrë në një nga përplasjet më serioze institucionale që nga nisja e reformës në drejtësi. SPAK ka kërkuar zyrtarisht autorizim nga Kuvendi për arrestimin e zëvendës kryeministres dhe ministres së infrastrukturës dhe energjisë, Belinda Balluku. Kërkesa përfshin masën e arrestit me burg ose arrest shtëpie. Ajo bazohet jo vetëm në akuza të njohura më parë, por edhe në konfirmimin e akuzave të reja dhe shumë më të rënda. Sipas raportimeve investigative, dosja e SPAK është zgjeruar ndjeshëm. Prokurorët po hetojnë disa procedura prokurimi që përfshin qindra miliona euro fonde publike. Kjo lëvizje vjen vetëm disa ditë pas një vendimi të diskutueshëm të gjykatës kushtetuese. Gjykata pezulloi një vendim të gjykatës speciale që parashikonte pezullimin e Ballukut nga detyra dhe sekuestrimin e pasaportës. Vendimi u cilësua nga shumë ekspert ligjor si pa precedent dhe procedurialisht i dyshimt. Kritikët pretendojnë se gjykata veproi nën presion politik, duke dobësuar pavarësinë e saj. Tani, vendimi i radhës është në duart e Kuvendit. Parlamenti ka fuqinë të autorizojë ose të bllokojë arrestimin e një zëvendës kryeministre në detyrë. Kryeministri Edi Rama reagoi publikisht, duke kritikuar arrestimet pa gjyq. Deklarata u interpretua gjerësisht si një sinjal se mazhoranca mund të mos e lejojë arrestimin. Çështja Balluku vjen në një kohë kur 10 zyrtarë të lartë janë hetuar, arrestuar dhe dënuar. Ish ministra, kryetar bashkish dhe ish zëvendës kryeministra janë përfshirë në skandale të mëdha korrupsioni. Së fundmi, arrestimi i drejtuesit të AKSH-it ka ngritur shqetësime serioze për sigurinë kombëtare. Institucioni përgjegjës për sistemet digjitale të shtetit dyshohet se është përdorur si pjesë e një rrjeti kriminal. Kjo nuk është më vetëm një çështje korrupsioni, është testi më i madh për reformën në drejtësi. Dhe një provë vendimtare për faktin nëse drejtësia në Shqipëri arrin deri në majën e pushtetit, apo ndalet nga politika.